Kryetari i Nismës Socialdemokrate Fatmir Limaj ka folur lidhur me takimin e 14 shtatorit në Bruksel, ku do të përballen kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Limaj ka thënë se Kurti e Vučić do të vazhdojnë dramën artificiale. Sipas Limajt, Kurti e Vučić vazhdojnë të përfitojnë njëri nga tjetri. Vazhdon aty ku ka mbetur atë dramën artificiale që kemi pa tash sa kohë mes të dyve. Albini dhe Vučićit vazhdojnë të përfitojnë nga njëri tjetri normalisht për sa kohë toleron nga situata krijuar dhe ndërmjesit, pra do të vazhdojnë një farë loje artificiale. Siç thas, tensionim është tensionim, varësisht sipas nevojave që u kërkon tregu i tyre i brendshëm për ta shitur në opinionin publik, si në Serbi, ashtu dhe në Kosovë, ka deklaruar Limaj. Limaj ka thënë se në çfarëdo situatë Kosova rrezikon të humbë miq, siç thot Vučić, s'ka çka të humbë tjetër. Vučić asgjë tjetër s'ka çka humb. Çka ka me humb Vučić në raport në Kosovë? Në çfarëdo situatë ai vetëm mund të përfitojë për të humbur jemi ne në të gjitha drejtimet, edhe në marrëveshje dhe situatën e krijuar, edhe në masat dhe pozicionin e tyre ndërkombëtar, ka deklaruar Limaj.